vec diçka ka për me interesan, që kjo mbledhja që ka qenë Albin Kurti në Frankfurt, kur o mojtë? Që bërë një ka mërë 120.000 euro. 140.000. 140.000. O mojtë me lajmë me dohtë mujë dhe me dohtë me tregu, më në fungë pëjdojtë. Dhe ja 4-5 ditë pasë në orë, komunët që shkutën boletazë në dorë. Në dorë. Po orëdhën, tha, e kanë ku do shokë të pina, edhe e kanë firë për të thonë, e vetë atë punën e dorësës, pagorin që kanë firë, atë pati i firë në dorësën. Po hape ditha si më kini firë për me, e ditha për me bojtë ujtë të mroni. Edhe ta e f***. E kisha qatë ditë, e kisha dekë, që ditë pove, e kisha, pove, në Gjermani. I pove atë 400-500 vitë, që është një e fjellë, nga që me në shumë qashtë qashtë. I nga qu, i nga shku atje. Po edhe nuk e dita ku gjithë që dhe me alë 2 vjetë trafor. Po së ta fiqa e këta ka firma të më. Ta ferizoj, ta po, ta qërgjoj në shpija. Po që ama. Po? Në një tjetër atë ma ullë nuk p***. E alë dhe hajde p***, hajde. Haj kryetori biznesit. Gjashtë. Po? Mund është të mja përmenë që shku këtë tjetë pare. Që shtu atë të... E so biznesmena ke aty a fërsesht? Ja, 13. Ma mojtë, si kontra mbajtë, ma mbajtë. E tonë ju ka 10.000 euro, po? Tre kontri kanë qitë ka 20.000 euro, të ka 30.000 euro. 10.000 euro. 2.500 euro, soja. Unë e thash heq, po mi nëzirri këtë këtë... Shmanë këtë? Këtë qëtë? E këtë navigatorë? Po, e tërë këtë pa navigacionë. Edhe, a i mi nëzirri mu me zonë. Jo një unë i dëbojt mi nëzirri mu, vetë që më sëndoj pinime dhe... Ja, po. Ai më nxjerr. Vaj u i kollën që shka aty u tu hija po do me hija. Albini me ord, më spori me mor 140.000 euro cash. Dhe i përpenon. Ordo, për parti, për politash, se këta e të fort të atjer, da do të mi paguen pive të vetit, da komisionin e ta përtuar të tyne. Qëra komisionin e pagun shteti, 8 milion euro. Në majdë, ja për bulletash dhe me këtë vetë të me investurë. Edhe, une, që atë pyti ja këmë bohën, se falëshën, mora më rapshishën ata ma pipër në shëshni, edhe i si pojt i tonë, se ta një në zinë, shumë edhe dulë jashtë, ma dalë pak, ta pepim, ta dhe jo, ati shkanë ta. Ka po, tha, unë i këmë to, tha, e ti sot, tas ma ka bukur kushqit pytje, besom, zotë që mua, ta po, Ramushti fa nuk ka pranuar, pa se mas me pranuar Ramushti, unë pash se besaj ato, pash dhjem, pun, edhe unës kisha pranuar, unë pas qitë ti mu kushte me hopë më anon qitë ministrije, qito a qito, po po ti mas mi qitë këllë fa kushte, veç për popën, vetëm për popën,